ndoshta jeta ka bo, rrethonat kanë ndiku, rrethonat e disfavorshme, shumicën e krijimeve, 80% jenë bazuar në ngjarje të vërteta. Kum pa për shembull dukuri negative në shoqëni, kum pa padrejtësi, kum pa gjona dhe gjithmonë një mundu mi luftu përmes artit, përmes shkrimit. Ke marrë parime nga realistët? Po ku marrë parime. Tregova ma herët artistin e mundon. E mundojnë gjonat e këqija, e mundojnë antivlerat. Edhe nëse shën një padrejtësi dikun, me njëherë është ajo që e brejmë shpirtnisht, sepse artisti ka botën e ndihshme. Më trego, ju jeni edhe me profesion psikolog. Si keni ndërlidh këto dy profesionin edhe pasionin? Si a keni bashkëdyzu këto dyja bashkë që me arrit me nxjerr më të mirën e mundshme? Edhe atë ka shërby psikologjia në varg? Ose se apo ndonjë psikologjia më ka shërby. Megjithëse shkrimet e mia disa për shembull janë pakës ma të dhimbshme, ma të rënda. Psikologjia na mëson me qenë gjithmonë pozitiv. Tash kur përmenda ma herë për shembull Alipodrimin. Tash jeta e tij, rasti që ka pas, ka kriju shkrime poezi shumë të rënda. Domethënë dhimbjen e vet e ka transmetuar te gjithë. Tash normalisht dhimbja e tij dallon pe dhimbje të tjera, po edhe në kom pas për shembull raste që jam zgjënyer një jetë edhe e ki shpreh në varg. E kom shpreh në varg, megjithëse psikologjia gjithmonë na mëson për me qenë pozitiv, për me tregu mas mirë lidhjen e psikologjisë me letërsinë është ky libër, që edhe pse ka zhgënjim, ka patos, ka domethënë ka shkrime shumë sfilice, ashtu më thonë, prap mesazhi, po të lutem, mesazhi në fund të librit është që për të gjallin asnjëherë nuk mbyllen dyert e jetës, edhe gjithmonë ka diell, ka shpresë. Gjithmonë ka diell. Ka diçka nga personalja këtu? Po, gjithsesi ka edhe nga jeta personale. Po. Flamur? Mehmeti pa vdes. More Zot, gjithë këto shtëpi të lënë në shkret, gjithë këto bore të sprasta. Kosovë, e lame me gjak. Do të kthehem në Prishtinë. Ka të drejt Flamuri. Do të kujdesem për malin.